Ky është një tjetër projekt i kontraktuar dhe i lënë gati, të cilën pavarësisht se kryeministri thotë që problemet e financimit janë të zgjidhura, nuk po avancon. Për shkak të paaftësisë, për shkak të diskriminimit politik apo për shkak të neglizhencës deri në papërgjegjshmëri, kjo rrugë nuk po avancon në punime, duke u kthyer në një burim aksidentesh, në një shqetësim për banorët dhe për qytetarët e Kamzës, por edhe për të gjithë qytetarët e veriut të Shqipërisë dhe qytetarët e Kosovës, të cilët kalojnë përmes kësaj rruge për të ardhur në Tiranë. Vlerësimi i punës së qeverisë nuk matet nga cilësia e fotove në konferencat propagandistike të sukseseve imagjinare, por vlerësimi i punës së qeverisë matet nga rritja e cilësisë së shërbimeve për qytetarët dhe nga përmirësimi i cilësisë së jetës së qytetarëve. Unë jam kryeplaku i lagjes nr. 4 këtu dhe sot morëm këtë nisën, si të thoshim në formë demonstrate, nga shqetësimet e qytetarëve që vinë çdo ditë për plunin, për aksidentet e për gjitha. Kjo rrugë ka 10 vjet se ka fillu dhe akoma nuk përfundoi 10 firma, çdo vit punon ka 5 ditë edhe ikën. Kemi shqetësim rrugën, i kërkojmë qeverisë sa më para të thirrë firmën e kontraktuar dhe të përfundojë rrugën. Për ndryshe ne do ta bllokojmë rrugën dhe nuk do të ketë më lëvizje.